Kontributet për efekt pensioni nga të vetëpunësuarit në zonat rurale janë rritur me rreth 18% për gjatë vitit 2023, megjithatë, shifra mbetet ende larg pritshmërive. Në raport me të vetëpunësuarit në qytet, fermerët paguajnë më pak sigurime dhe për diferencën mbulohen nga buxheti i shtetit, ndaj edhe për të njëjtën periudhë sigurimi, si vetëpunësuari në qytet, ashtu edhe i vetëpunësuari në buqësi, me plotësimin e moshës përfitojnë të njëjtën mas pensioni. Por pavarësisht këtij favorizimi, pjesëmarrja në skem vijon të jetë në shifra të ulta. Të dhënat e Institutit të Sigurimeve Shoqërore tregojnë se për vitin që lan pas, ardhurat nga kontributet arritën në rreth 123 miliard lek, nga të cilat vetëm 2.7 miliard lek nga të vetëpunësuarit në buqësi. Ndërkohë, në krahasim me vitin 2022, të ardhurat nga skema e fshatit u rritën me rreth 18% ose 484 milion lek më shumë. Pjesë e skemës u bën 75.451 persona, nga të cilët 55.566 në zonat fushore dhe 19.885 në zonat malore. Sa i takon masës së kontributit, aktualisht është 38.400 lek në vit për zonat fushore dhe 29.400 lek për zonat malore, ndërsa për të vetëpunësuarit në qytet, detyrimi është edhe më i lartë. Konkretisht, një vetëpunësuar në qytet paguan kontributet e sigurimeve shoqërore në vlerën e 110.400 lekve në harkun e një viti, por pavarësisht kësaj, të vetëpunësuarit në buqësi dhe të vetëpunësuarit në qytet janë trajtuar në mënyrë të barabartë, sepse skema e fshatit subvencionohet nga buxheti i shtetit. Në reformën e 2014-s u përcaktua që masa e kontributit për fermerët të rritej çdo vit, derisa në vitin 2018 të barazohej me kontributin e paguar nga të vetëpunësuarit në qytet, por kjo nuk u bë e mundur. Me rishikimin që po i bëhet skemës së pensioneve, një ndër shtyllat që pritet të ndryshohet do të jetë edhe ajo për kontributet e të vetëpunësuarve në buqësi, me qëllim ndoshta unifikimin e masës së kontributit, por pa rënduar barrën ndaj fermerëve. Një ekuilibër jo pak sfidues ky, por i nevojshëm për të mos sjellë braktisjen e skemës.